Jo, përshëndetje Shqipe, mirë erdhët, te një video e ri për gaming. Sot kom e vazhdu pjesën e dytë me lojën Call for Sale, jëm këtu edhe me Sav, jëm përshëndetje bro. Mo, përshëndetje të gjithë, përshëndetje ti bro. Sot Shqipe, kena me vazhdu e pjesën e dytë me lojën Call for Sale Simulator 2023. Kështu që po vazhdojnë a shkojnë atëri në qytet, ti blinë a disa anime edhe kjo fukaroja Shqipe. Qëre Shqipe, kjo fukaroja. Mona, për shembol, me shtin pun. Ama njëherë, Shqipe, nuk me shtin pun, se nuk e kam hala firmën e madhe, adin. Po, po kur ta rrisësh, dhe të me bëhaj. Po, pia pak pare, se gjina. Shto? Edhe Shqipe, Shqimi apet pas pak, vesh ta që si facecomin posh, se nalti pas anë zonë paret. Shqimi pas pak. Po. Ok, Shqipe, që ku u këthym. Po shkojna deri neighborhood. Që kjo shpia Shqipe ish 60.000 me bleja ma njëherë jo, s'kam pare. Po. Që kjo koka tu e shqit që t'kerë, që t'makinën. Qëfar është kjo? Audi A3. 46.000, hajt bablok hajt. Ik mora nej, s'kam pare. Hajde që kjo Audi e vjetër. Që kjo Audi e vjetër po kushtoj ka 11.000, a? Jo be bur ka qëtrejt. Që kjo qëfare është nuk e di veç. Kjo është Koda. Skoda zi 30.000. Nuk e pëstej që kjo po kushtoj ka 53.000 ku. Ku zoti mal. Po ti bro 10.000 ka? Po 8.900. Po shtyna pi thoma po malen për për 8.000. Okej, okay, oh, faleminderit. Ata la? Po. Regullosh vesh ta qoj në garaj. Edho ne qkoj atje. Qkove që kjo muzik, nale qëtë far muzike. Nale qëtë muzik se pe ha far copyrighti. Qërë mërsu nale ka muzika. Shkojnë atë ofisi. Ta këshyri së pare po ljup me ndrej qëtë far kjerri. Qa mër doj kjo kjerë kështu, a është kjerri gjenazë dhe vashka vlo? A, what? Fiksa shtu po duket. 300 euro. S'kom shka bëjo, du t'me ndreq. I hi qili këto skill point atë nuk pas në. A s'ke ta mën skill point në? Ja, s'kom njere. Okej, okay, e ka, ma ka ndreq makinën. Okej. Okay. Qka bo mërdoj, nuk hec ka? Mos është bloku në në një vënd. Nuk e di shka t'u ndoll veç. Aha, po duf ka me call, me ndez. Aha, të kishe call? Po de. Oh. Sa i mal ko ka? A, po. A, t'o zhurme. Kej, unë e shkoj të flejt e shpia. Ta shpet o kredita. Unë në kontinjer ko këna t'u flejt, po de po. Ha, ha, koma kontinjer. New day loading, 32.000 euro. Ajde shkojnë atë zyrja. Qërë mu pas ka mush zyrja me me bërlog. Që është të përnë kjo veç ta. Për në gjenë shqitje. Po 8.957 e kumblje, 361 kumshtia. Linë 13.000. 13 Mi. Ta është të veshë letë vjena i kusht të blenë, i shala vjen di kusht e blenë. Shka? A kështë që pekra? Po dhe që kjo se di shepa s'kan lunë këtu. A, kusht po vjen? A ka shtrinë për i duket këtyre? Në bro, përshirë ti 8.000 e ke ble? E ti sa investove vetë? Sa euro? 300 e dishka. Po ta një ti dojsh me fituj qik. Kështu që 13.000 bolje. Pa mo s'povje kërkush se. Provo njerë bo 12.500 bëj. Aja erdh një. A erdi, okej. Okay. Hajde zotni 13.000 e ka qmimin. 11.345. Tu jo bro për 12.500. 12.500.
Jo. Ha. Po për 12.200. S'moj më shty ma. Nese, hiqe. Dë vini tjetë. Ha, sa e madhe kjo makina. Po besi kur me kon makina e gjenaze o daj. Herde kjo vajza. Sa për blin ti zotnia, zoja, shka jeti? 8.000. Ikë more. A në qaq vete ku mble? 13.000 e ka qmimin. 10.000. Po. 11.500. Jo, a? Ishe. Po mdo këtë kar marketi po hap ka nora një. A. Jo, bro. Ha. A din të bësh ma mirë, ullja të shmimin vinja... Sa në thëmë, 12.500 linja. Tofi ma e blenë tani apo jo. Shkoj deri te veç pak të bot ora një edhe shkoj te kar marketi se mdo këtë në ora një qelet. Po. Jo kar marketi, jo, mës është ajo, kar auction. Mës është kar auction, po kar auction ku ka qel. Po. Ama jo bes po shkoj adaj se shumë... S'kom pare. Edhe 12.500 pi doko shtrejt. Ka bro, sa të barë përshin nga me këto? Si shqiptart ma. Fix. Ajde një o popull, blini. Po këto sa pe dashkan. Ajde sa e blen nash me shit. Ajde që qërë dhe kjo. Ajde shal pe e blen. 12.500. Për sa po sot? 9.800. Aaa bro. Ajde të i për... 11.999. Hihi. 11.999. Jo. Aaa bro. Po të qaj më këto këshu. Arë se blen ash me shit. Mos ndoshta bro dojt me la makinë. Dërti ko ka vëlla po. 11.000, okej. Okay. A. Bëj bro 12.000. Ose 11.999, se ma mirë ashtë. Ah, është që. Yes. Man, pum. Okej, tashit me shku te neighborhoodi. Edhe me këshyrë me gjithë nëjt makinë ma shtrejt. Që kjo po kushton 1800, okej. Okej, bleje. Në regull. Eta një regulloje. Që ta sop e sheti? 19.000, jo vala. A, është rrënd. Isho la ta blina i kush. Ajde okay, që kjo është rrënd është. Audi S5 ko ka kjo. E, kjo ma shtrejt. Audi. Ajde që kjo makina si pak si e vjetër, që kjo. 21.000. 16.000, jo bre dur, shtrejt, o vla, shtrejt. Aje këto bro, si si jom të të një. Prapë po njesh me ndërprerje. Edhe ti, edhe ti ekstrem me ndërprerje jetë uni. Po njesh bro. Edhe ti jetë uni shumë keqë vëlla. A edhe unë? Po, ekstrem. Po tani? Mirë tash mirë. A okej. Okay. Edhe që të ne blejta. Ajde tash i shkojnë atë shpia. Po. Po menoj shkojnë atë ofisi. Ska problem po thot. Që kjo po kushtoj ka 400 euro me ndreq. Reqe që kjo s'pas ka kurqo do me thon. O, oh, sa zhume në forta paska. Po, po vola veç hek ma qët makin be. Qfa në gjyre me bo. Hajde bardh linja. Bë dhe kësho, polish. Bëj metalik, i qik. Pak metalik. Edhe ates muthis, ullë. E mirësh. Okej, okay, u kryse, u bonata. Ka zhurnë. Po be. Qikojnë e të flejta na nesë rapet ku të vije. Nesë rapet e ndreqi. Tja heki, këta heki që të farë bërlogi. Edhe se mdo këtë mu kanë qeli edhe skill point atë një. Pe qeli që të bergen me bo pazar ma shumë. A, ma ba te bergen. Po, bergej me bo pazar me njerës po, ma...
Ma shumë. Ah, shire mi andru, je vola rota s'pja preki e se bolt miri paskat vetat. Turbo s'pi qes, shfar turbo? Taloj. Faleminer. A e lave? Po. E, këte dhe t'me shqit shtrejnë se ke punu shumë. Ke investu shumë. Po, mo jo dhe nuk e... Nuk e shes edhe shumë se s'pe blejnë. Po këte bërsa e bleve sa jo vëllë? 1000 e dishka. Pa. Tari bërë t'i sa investove? Se di t'ashtë e këshyri, vesh t'a këshy që t'kjerën tjetëra ma kanë reqke. Të duke t'i gorë. Jo t'i gorë, t'i fjat. A, fjat që ka. Po qase, qase dishka. Ngjyrën kësaj pjallot kaltërt. Nuk e nopë në skill për low paying price. Ha, po mosh mam një skill për me pagu ma pak. Kunqëros. Ha. Po besoj me të ardhme. Kur gjës pëndroj as këtina, veç për shkoj pelari. A këte fjatën e bugë e bandu? Po ma shprem. Po pak dishka 8000 dishka më dokut. Ta mushi benzin. Ta ne i po e shit. Po fiatin ta shof se kum ble fiatin. Ja. E kum ble. Njo, 1800 e kum ble, 1832 edhe 1024. Nimi po s'ke investu. Po, nimi. Atër bro, i bjerë me qpak, kam sa me shit. Shit e bro për... 2500. Shumë be bro. O bro, po së shumë se ti shi 1800 ke breve, 1000 ke investu. Që vje gati 3000 ke investu për makina. Po që kjo makina tjetër ka kushtu 6151, 738 kom investu. Te baje 10000. Unë shkoj se mdo këtë car marketi ku ka qeti. A po, car marketi po. Po, direktër dhe njerëzë. Po, veç pa këta shi të letë... Opa! O, oh, fiq! A, po. Soja ke lonë qmimin zoj? 25.000! Sa, shtrejt! Ma, mërdoj më zbëna i gare ku ku... Ky kera as 1.000 nuk i bën. Ta, kjo Fordi... 7500, ja vala. S'kam. Sa po kushton kë? 7300. I shola qitet o lavjem. 4000 peshet. Tetmijeshtatqin. 14000. Ooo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 
Ka dhe shimi? A. Jo valla, inshallah ju shiten. Inshallah. Oh, sa njeri pas ka ardh. Uhu, sa shumë. 10.000 e shesi, 10.000 në qovë se do nëzoj. 7.400 pe shesi për 8.500 nëse do në. Jo, a? Jo, jo. Pret njere. Kadal, kadal. Që mu gleq? Tu glitch? Aha. Ai. Ka gjithë konsumatorët pas kanë nika, gjithë ato njerëzit që ishen të prit. Se kur dola pilojës e hi në apet. E po s'ka mu vlo shka mi u bon tashti me kë nuk e di shka. Shka të ndodhë që dy lojnë am bojnë glitch sot. Që refar glitch i mdovi. A po pse po bojnë ka shumë glitch? Nuk di vlo kompjuteri nuk është në regull di shka këto dit e fundit.
Dhe ndoshta ka fajn veloje. Jo bro, jo loja po. Qikjo 10.000 po thot. Për 9.000, okej, okay, 5.6 që di pja 6. Ose 9.999. Haha. E mori. Ja kom gjithë që për një farë glishi që shtu se, që je bëj për shembol 9.99.000 9.999 për blin. Ajde dhe që shkojnë atë e kar marketit që mi shako. Po dhe që ato makinat e njejta. A, unë bëll. Këtu s'kam skill points sa. A komo do të punosh? Erdhe kë. 5500 3287. Po, po, more. 4 po 3 3000 investu. Erdhe kë bug deri. Shikoni atë bug deri, çfarë thot? Që mos më shas, po më jas çfarë glitch o daj. Ço joke se çka si femër. 5500 3003. A, po këto po tallen. Jo, olan vjekesh s'moj 5500 2000 s'mori i ka nejen a mar 5500 3453 4999. Jo, më vla s'mojnë me ta shi 3000 veç. Ka be vlaj, mirë është be e kum lo. Ka, s'po vjen as kush me ble më najtë shmim të mirë. Jo be. Jo, bro. A bëja pra të shmimi në 5.000 makines, bëja 5.000, ose pritë sërë dhe kjo. Aqja abona, 5.000 abona. A 3566. Hajtë bëja për 4300. Sa mi abo be vla? Hajtë njerë 3999. Ja. A ja, kjo se brinë ka s'ka shanse. 3566, mere vle e thesh, kryt e thesh. Ajo dhe me kash? Po dhe s'pa tjera vlajt ash 2500 me bo slot. Okej, okay, që to pe qeli. Qo hape? Për me mujt makinat mi pru direkt këtu, jo me u lodhen t'u hy për në... Shkojte ne i bërhudi që mi akona i kjer. Ajt që ki Fordi s'to po kushton 7977. Po ma je për 5999. Kja odia TTA, kja kushta shtrejt. Që? 3352, apo ma je për 3000 fix. Okej, okay, hajdu më përshkojt e shpia. Edhe qëto kjerë shqipet fundit i blejta dhe penal mi vidon për sonte. A dhe këta ma kemi për blejt? Po veq edhe këta në dhe ma jo se kalla buks ku mongër. Po. Kjeta shumë i so po kushton që kjo me nreq. S'ka problem po thot. Hajde ndreqe ma. S'ka problem po thot. Të ngjyri shkon në kësajt, më shumë. Pjallo që të verdhën. Po, të duke të shkesh. Shkoj t'aloj. A pas ke bleve një makin tjetër? Po dy. Që t'kerë shipet po du. A dhe që për fejme? A? Po dhe nuk shë për fejme? Po dhe që si njyre s'ka lidhje. Ja. Edhe po lish pak. Pe bëj si kur logoja shipe e kanali tem. Pe më shili diqoni shipun po shkrej po flej edhe pe kry videon. A dhe shesë është videon tjetër? Po. A, okej. 7764 euro shipe i kena hargju sot. Dhe kar... Peshin ka marketi. Po, kar marketi, po, video në tjetër. Po. Po shkojnë e diri të zyrja se këtu shipe du mi qi këtu makinat jashtë edhe du me bo një screenshot për video. Po. Kjeve shta e ki qëta farë bërlogi mos... Del në kamerë. Mos del në screenshot atë.
You have skill point, okay. Da, të dhane skill point. Po, pe qeli ta shtet. Po, për, jo, ke qa për me dy. Hajt prap bërgen, hajt. Po prap, vish pak që kjo qka është. A, me qëta shqipë mu nga mi akshur kjeri, do me thonë sa so ka damage, sa so është dëmtume. Po, qëta a këtë do apër? Qëta pe api. No, okej. Okay. Kjo tjetra... A, okej. Okay. A, ma kjeri nga të marrin më pak damage. Po, që? Më pak dëmtim. Qështë të qëta në shqipë e hapa, evidon tjetër e hapëm këta. Bergen 200 me mujt me bo pazar, halo ma shumë, adin. Po. Edhe që ka shke do me thonë video e shqipe për sot. Besoj si ju ka pëlqy. Mos harroni shqipe me bo video në like, share, comment dhe subscribe që i me erën tjetër. Miru pafshim, bro. Miru pafshim, shqipe, miru pafshim e ti, bro.